Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka reaguar këtë të shtu në Facebook lidhur me vrasjet që kanë në sfond përplasjet për kontrolin e narkotikëve dhe ndikimin e këtij fenomeni në shoqërinë shqiptare. Një 31 vjeçar u ekzekutua para pak ditësh në Dugagjin i vrar nga dy të afer, Arsyeja konfliktet për kanabisin. Është viktimë e 5 gjatë këtyre muajve për shkak të drogës. Fatkeqësisht, spirale e përgjithshëm e krimit vetëm sa ka filluar dhe do të shtohet, ka deklaruar Basha. Për kreun opozitës, droga dhe narkotrafiku si vetë vetësh një gjë shkatrim të jetës, të shëqëris dhe të pasurive të vëndit. Kështu ka ndodhur ku do në botë, kështu pëndodh dhe edhe në Shqipri. Droga povret, madje ma nuk po kursena së brënda familjes. Droga po shkatron burimet natyrore të vëndit, duke i vënd të gjitha në dispozicion të trafikanve. Droga po shkatron shëqërin duke i këthyrë njërzit e zakonshëm, Madje dje dhe familjet në shkelës të ligji dhe në kriminel, ka thënë basha. Si pas ti, të një droga po pushton politikën me policinë dhe qeverinë që janë të kapurën nga trafikantët dhe që janë vënë në shërbim të tyre. Droga po shkatron procesin politik, si kur së upanë në tiber, tashme edhe zjedhjet i vendosin kriminelet. Edhriama dhe qeverisjet i ka vënë shqiptarët para dy alternativave, ose të vijen në shërbim të kriminelve të drogës, ose të emigrojnë. Ka vjuar basha duke bërë kryeministrin për gjithsin krystor për situatën e dirjama vetësh me kriminalitet. A ju ka dhe natyre e lirin dhe fuqin që ta kthejnë Shqiprinë në pronë të krimit. Mjaf që ti shërbejnë ati me para dhe vota. Në këtë situatë ne duhet të bëjmë të gjithë bashkë për t'i bërë rezistencë krimit dhe për të ndalur rënimin e vëndit. Shqipria do të shuetë nëse lëmë në dorë të krimit. Shqipria nuk ka të ardhme me diramen. Shqipria më mirë pa e diramen ka shtuar basha.